Përshëndetje, përshëndetje të gjithëve, mirë se keni ardhur, është e premte, vjen fundjava që me siguri e prisni të gjithë. Dini njëri si do jetë koha në fundjavë, po s'keni ndonjë informacion, se gjithë java ishte gri me të drejtën dhe nuk është se më ka pëlqyer dhaj shumë, po gjithsesi fundjava dhe kur është gri kam idenë të shijon se pjesa dërmuese duan gjumë, të rrinë në shtëpi, të shohin filma për fundjavë, që kjo është një zgjedhje inteligjente, të paktën për mua që dua gjumin. Unë e dua fundjavën për një arsye se mami vetëm në fundjavë vën burek, dushë nuk bën asnjëherë, kështu që mezi e pres të dielën për këtë arsye. Gjithsesi, përpara se të shkojmë tek shtuna dhe diela, ne kemi një fun day për ta përjetuar që të dyja palët së bashku. Edhe sot është dita e chartit muzikor shqiptar, por jo vetëm kaq. Sot protagonizëm do të marrë edhe një vajzë, Rea Godo, është shumë interesante. Është një vajzë e cila përposh është studente, ka zgjedhur të bëjë një blog krejt ndryshëm nga që jemi mësuar të shohim. Një blog dedikuar librit, ku jep këshilla për librin, ku krijon klube të librave, ku jep këshilla për leximin, edhe synon që t'i afrojë të rinj drejt librit që siç duket, ky raport po bëhet gjithmonë më i largët fatkeqësisht dhe në mes futet teknologjia e disa aspekte të tjera që nuk janë dhe kaq pozitive dhe ne kemi diskutuar me mira e me mira herë. Kështu që pak më vonë mund të kemi një bisedë shumë të këndshme të Reas, edhe ju do të mund të vizitoni edhe blogun e saj, pse jo. Sigurisht do të sillim këngët më të mira shqiptare nga vendi vjetër, vendi i parë, për parë sa ka ndryshuar situata, kemi shumë këngë të reja, do përmendim edhe ditëlindjen, por mbi gjitha do sillim muzikë të këndshme dhe të mirë. Ju nuk duhet harroni të na ndiqni në rrjetet sociale, jo vetëm tani, si në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në websajtin intv.pikal, po të na ndiqni në çdo moment të ditës apo edhe të natës. Ndër të tjera, jeni të lirë të votoni këngën tuaj të preferuar shqiptare në intv.pikal/top10. Çarti muzikor i javës do të vijë edhe të dielën në orën 10 mëngjesit në një version alla radiofonik aty ku unë postohem dhe bëj zërin disi më interesant, se është radio dhe me, edhe duhet dukem kështu si profesioniste. Unë them le të filloj me Jeez dhe Charlie Puff Sober. Sot ju lejohet shkoni pak më vonë se zakonisht në punë. A e dini arsyen? Në rast se ju zë gjumin e mëngjes ose nuk e tregojni pak me nefregis ndaj ziles apo alarmit që keni vendosur, keni gjithë të drejtën në botës. Ore dhe nëse ju zë gjumi në bank apo në tavolinën tuaj të punës, prapë se prapë jeni të justifikuar sepse sot që nga dita ndërkombëtare e gjumit. E unë nuk e di këtë, kështu që sa të mbaroj emisionin në përshpi. Duke vjet gjumi, le ta festojmë si çika hije kësaj dite. Gjithsesi, në fakt kjo duhet trajtuar në shumë sferat ndryshme për benefite që mund të ketë, por mbase edhe të kundër të netire tjerë dhe studiush do të amarin dhe do të studiojnë gjithë situatën, do të kenë gjyra më serios dhe për tënë se sa këto që të mund t'i shprini i gjumë për të festuar ditën e gjumet. Por në këtë 16 mars, gjithashtu festojnë ditëlindjet personazhet këndshëm, duke filluar me Hyeda Elsajed. Në fakt, ajo është ish balerin, është piktore ndër të tjera, sot bën 36 vjeç dhe është një personazh që pa çka se nuk jeton në Shqipëri, sa herë vjen, krijon një zhurmë të madhe shumë mediatike. Së fundmi u fal për ndarjen e saj, për fundin e martesës, për tradhtin që i kishte bërë bashortit dhe u pëlqye shumë për vetë faktin se e kishte marrë gjithë situatën në një mënyrë shumë pozitive edhe shërbeu dhe si një mesazh i fortë për gjitha vajzat kudo. Është një personazh shumë pozitiv që të paktën audienca e don fort, edhe është shumë e qeshur gjithmonë. Do të shkojmë tek këngëtarja, superkëngëtarja e hiteve The Words, Say It Loud, feston 30 vjetorin e lindjes dhe shëmbëra 20 vjetë, është qenë ikon në fakt, kështu që gëzuar ditëlindjen edhe për këtë, për ta përmbyllur listën e ditëlindjes me një basketbollist, është shumë i famshëm, ka fituar shumë çmime, bën 29 vjeç Blake Griffin ditën e sotme, po më shumë ditë paktën në media trose në kuadër të sportit, ai përfitet imase për talentin që ka, për çmimet që ka fituar etj etj, por më shumë ne që lexojmë portalet roz, mund ta njohim për vetë faktin se është përfolur edhe për lidhje me Kendall Jenner, edhe është komentuar shumë marrëdhënia që mund të kishin, por që nuk patëm ndonjë gjë konkrete ose edhe mund të kenë midis ti edhe Kendall Jenner, po mbase kuptojmë diçka sot me rastin e ditëlindjes. Kto ishte edhe ditëlindje, ne do të shkojmë tek Healthy me Sorry. I've got no jingle up your body, jingle up your sing sing. Okej, ne do ta ndodhim javën në fakt me një të ftuar shumë interesante, edhe kam idenë është nga këto temat më interesante që kemi pasur ndonjëherë në Fun Day. Nëse ne flasim për blogere, gjithmonë i lidhim me veshjet, me stilet, me modën e të tjerë të tjerë, ose të pak ndërëm sot të ftuar të sajnë natyre kemi, po blogu më interesant që mua më kanë parë sytë,
është ai për librin dhe për gjithë ato që dashurojnë librin. Edhe alfa e gjithë këtij bloku është e ftuara disa sot me Rea Gogo. Mirë se erdhe Rea. Si Godo. Godo. Okej, okay, mua më ka shkuar Gogo sa tu. Nuk ka problem. Mendova se e kishit ashtu edhe anglisht Gogo, sa interesante. Jo, Godo. Rea, mirë se erdhe në studio. Mirë se të gjeta. Sa kohë të merr blogu? Blogu një të frezesh në përre është një prioritet i dëshirave të mia, po nuk është prioriteti më i madh në jetën time, se sigurisht janë studimet, të cilat unë studio për Finance Bank. Megjithatë, më merr shumë kohë sepse do shumë përkushtim edhe se gjitha postimet dëshirojnë kohë, investim, leximet, duan patjetër kohën më të mirë për të bërë diçka të bukur edhe sigurisht që të marr më shumë lexues. Një tuf rrezesh në përre. Pse e ke quajtur kështu blogun? E para është një lojë me emrin tim, sepse unë jam Rea, edhe Ret, mund ta lidhësh pak me natyrën, po më tepër është sepse neve në jetën e përditshme kemi monotoninë, edhe na ka plan lodhja her pas here, edhe do doja që çdo postim të ishte një tuf rrezesh në Ret që sjell gjithë monotonia në jetën tonë. Përditshmëria. Po. Shumë e vërtet. Okej, okay, çfarë përmban blogu tamam? Dim vetëm që merret me leximin edhe me librat. Kaq. Në fakt nuk është vetëm kaq. Blogu ka tre rubrika kryesore. E para është në përre, ku unë shkruaj për krijimtarinë time artistike, e cila mund të jetë modeste, megjithatë kam dëshirë që ta promovoj në blog. Ka pikërisht emrin në përre, sepse është në përrean, mes reash, edhe gjërat të tjera, jo vetëm mes resh, po edhe mes meje. Pastaj është tjetra që është Arom Librash. Tu kemi të gjitha artikujt që kanë të bëjnë me librat, artikujt për këshillues për librin, për leximin, të gjitha dobit që mund të sjellë leximi. Edhe tjetra rubrikë është për klubin e librit. Klubi i librit është një ide që është përqafuar shumë nga lexuesit. Është një klub i Mirfield, ku neve në çdo muaj kemi një libër të saktuar, diskutojmë mbi librin, shkruajmë mbi të, komunikojmë me njëri tjetrin, krijojmë dhe miqësi të reja duke diskutuar mbi librat, edhe marr shumë mesazhe mbi klubin e librit, biseda të tipit, cili ishte personazhi i preferuar, si mund të ishte ndryshe kjo ngjarje në libër, mesazhet e librit, ka gjithmonë diçka për diskutuar, kjo është shumë e vërtetë. Një ndër pikat kyçe edhe funksionet principale të blogut është që ti ndër të tjera jep edhe sugjeron edhe libra. Ai përzihet të librat që sugjeron në bazë të cilave kushte? Natyrisht që i përzihet librat, dëshiroj që librat të përmbajnë vlerë letrare dhe të mos jenë libra limonad, shumë e rëndësishme, sepse mendoj që njerëzit nuk kanë shumë kohë që të lexojnë pafundësisht gjatë vitit, edhe të paktën ato pak gjëra që do të lexojnë, të jenë libra klasik, libra që do të shënjojnë jetën e tyre, edhe që do i lënë vlerësime të thella edhe në jetën e secilit. Kemi dëgjuar shpesh që librat bestseller po bëjnë namin edhe të gjithë dëshirojnë të lexojnë librat bestseller, ato që nga njerë bëhen tani edhe libra influencues në për Instagram nga blogerët, po mbase nuk janë librat që do duhej edhe rinia të lexonte. Unë jam shumë e prirur drejt klasikve të letërsisë, edhe mendoj që ato janë libra të cilët nuk duhen lënë pa u lexuar në jetë. Janë rreth 100 libra, të cilat njeriu duhet të lexojë patjetër në jetë. Edhe unë mundohem shumë që të pri drejt këtyre librave. Po mirë, që ti jemi realist, të kesh një blog veshje, outfit, mode, ku dëgjojnë që shumë mainstream edhe e famshme madje, është gjithmonë më e lehtë sa të kesh një blog librash, sepse jetojmë në një epokë ku të shohësh një film është gjithmonë më e thjeshtë edhe zgjidhet më shpesh sa të lexosh një libër. Pse more pjesën më të rrezikshme? Sepse ky është pasioni im. Shumë thjesht, ky është pasioni im, është dashuria ime më e madhe janë librat dhe besoj se këtu jap pjesën time më të mirë. Mendoj që mbi të gjitha dua që të përcjell tek të rinjtë dashurinë për librin. Besoj që në Instagram, kur njerëzit do shikojnë outfitet, veshjet, grimin, të shohin edhe një libër tek-tuk, do t'i bëj mirë, herën e parë mbase nuk do ta vënë re, herën e dytë do kuriozohen dhe do thonë ta shohim se ç'mund të jetë kjo, herën e tretë do shkojnë ta lexojnë, mendoj që patjetër do shkojnë ta lexojnë. E nëse do shkojnë herën e tretë, pastaj do lexojnë gjithmonë, se librat janë një investim që njeriu bën në vete, i cili nuk të braktis kurrë. Besoj që nëse do lexosh një herë, ka kaq shumë magji libri sa që do të bëj të rikthehesh, të rikthehesh dhe të rikthehesh, edhe të gjithë jam e sigurt që një moment do
do i rikthehen përsëri librat, edhe pse është lënë pas dore, teknologjia, media, të gjitha duhet që të investojnë që neve të kthehemi përsëri tek libri, pavarësisht se të gjithë duam teknologjinë, duhet ta përdorim që të mos e lëmë më njan kur librin, se jo vetëm prej aromës që fleta përcjell dhe gjithë emocioni kur ti shfleton, por mbi të gjitha për gjithë mesazhet që i merr në libër, nuk mund t'i marrësh kurrë mes teknologjisë dhe sociale, internetit. Edhe jam shumë dakord sepse unë gjithashtu i dua shumë librat. Prej sa muajsh apo prej sa kohësh ti posedon këtë blogun e librit? Blogu ka filluar me 29 nëntor. Nuk ishte ndonjë datë. Jo, është rastësisht, komplet rastësisht, por në fakt ideja për blogun ka nisur vite më parë. Që kur unë fillova të kuptoja që dashuria ime për librat zjerohej edhe miqt më pyesnin gjithmonë më për sugjerimin tim për librin e radhës që do lexoni edhe kuptova që mbase kisha pak informacion për librat, si ja mund të shërbente të tjerëve. Edhe për të frymëzuar edhe bashkëshatarët e tjerë që të lexojnë më shumë libra për të përqafuar më shumë njerëz me librin. Edhe kështu lindi ideja për të pasur një libër. Megjithatë, gjatë gjimnazit nuk ishte diçka e konkretizuar edhe për shkak të kohës më të limituar edhe të ngarkesës. Ngarkesës së gjimnazit, kështu që u konkretizua tani me një punë serioze, me shumë përkushtim. Një blog shumë të bukur. Faleminderit. Gjëra dhe t'jep një lloj pozitiviteti kur e sheste, po e shija jo më larg se dje. Po mirë, a ke vënë re ti një feedback sepse po dëgjosh legjendat urbane, thuhet që të rinj nuk e duan dhe shumë librin dhe është shumë vështirë që ti afrosh me librin. Është e vërtetë. Edhe ky ishte edhe qëllimi im që të afroja të rinjt me librin sepse shikoj që janë larguar shumë, jo vetëm të rinjt, po të gjithë njerëzit nga libri. Duket sikur preferojnë më shumë të kapin telefonin edhe të shkruajmë me njëri tjetrin sa të lexojmë një faqe libri përpara se të lëmë gjumë, që ndihmon edhe për relaksimin para gjumës. Po ajo që doja të bëja është që të gjithë të rinjt ta përqafojnë librin, duke pasur parasysh të gjitha dobit që ai sjell. Edhe feedbacku që marr, edhe pse pak kohë që blogu ekziston, është i madh, duke pasur parasysh edhe përfshirjes time në Bloggers in Action tek revista Klas. Aty shkruaj çdo javë për libra. Sigurisht vetëm për libra, edhe shoh një feedback të madh jo vetëm nga të rinj, po edhe nga një moshë mesme që më përkëzojnë, më thonë sa mirë që një vajzë tani më shkruan për libra. Edhe është shumë interesante. Megjithatë, mendoj që gëzimi më i madh dhe lumturia më e madhe është kur marr mesazhe të njerëzve që thonë unë po lexoj të njëjtin libër që po lexon edhe ti në klubin e librit. Edhe kjo më bën që të ndihem shumë mirë, duke qenë se është pikërisht kjo ideja e klubit të librit, që të jemi një komunitet edhe të lexojmë së bashku, të bisedojmë, të miqsohemi. Mbi të gjitha, jep edhe një tjetër hobi imagjinatës dhe këto e kanë thënë njerëz shumë të mëdhej se unë. Ne do të qëndrojmë së bashku për të folur edhe për libra që ti ke sjell, po edhe konkretisht për blogun, vetëm do shkëputemi për pak. Ti përveç se ke ardhur me shoqen, ke ardhur edhe me miqtë tu më të mirë që janë librat me sa kemi kuptuar. Unë dua të di pse ke përzgjedhur këto libra. Këto janë tre libra tepër të veçantë. Po, dy prej të cilave janë të autorëve shqiptar. Libri që ju keni në dorë është i Teodor Kekos, një poet i tjerëzakonshëm shqiptar. Një poet i të madh, të mirë njohur, po të rinjt nuk besoj se e njohin aq sa prindrit tanë, megjithse ky është një autor që i shkruan çdo aspekt të jetës, i shkruan shumë bukur dashurisë, dëshiron shumë të shprehi të gjithë mirënjohjen e tij për jetën, është shumë e bukur marrëdhënia që ai ka me jetën, me dashurinë e madhe për jetën. I shkruan edhe vdekje, se pret me burrëri të madhe vdekjen, edhe është një autor që në çdo varg përcjell shumë shpresë, Teodor Keko. Besoj që të rinj duhet ta lexojmë patjetër një përmbledhje në poezive të Teodor Keko. Dhe ti e ke përzgjedhur të librin sepse? Sepse nesër në blog do gjeni pikërisht këtë artikull mbi librin e Teodor Keko, Kryqëzima. Nesër do të mund ta gjeni tek blogu. Po. Po librin e Fatos Kongolit? Libri Fatos Kongolit Lëkurë Qenit është një nga librat më të bukur të Fatos Kongolit që është përuruar dhe me çmime të ndryshme, jo vetëm në Shqipëri, po edhe më gjërë. Ky është libri i muajit mars në blog, në klubin e librit. Ne gjithë po lexojmë tani këtë libër, edhe po bisedojmë, po shkruajmë me njëri tjetrin. Edhe është shumë interesante sepse në fakt të rinjt e njohin Fatos Kongolin, duke qenë se e bëjnë në gjimnaz, kanë në kurrikul.
Kështu që është më I afërt Fatos Kongoli për shumë se sa Teodor Keko, po Teodor Keko ne dëgjoj në poezitë e disa këngëve të mirënjohura të muzikës shqiptare, të ajkës muzikës shqiptare. Edhe mbase nuk e din që ai është pikërisht Teodor Keko, po në fakt I adhurojnë poezitë e tij. Okej, shumë e drejtë. Tani ju për çdo libër, qoftë edhe ato më voluminozët, keni një muaj ko për ta lexuar dhe pas një muaji bëni takimin tuaj ku do diskutoni në lidhje me pikat ndryshme. Perfekt. Ne kemi shkëputur disa foto nga blogu I Reas. Edhe të cilat do t'i komentoj Reja për t'na treguar edhe hapa sapi se si funksionon për gjithë që doni të bëjë një pjesë. Më ilustro pak foton e parë. Fotoja e parë është dhe postimi im I parë, kërkoj yjet e tu. Kjo është në kategorinë në përre. Është një shkrim që unë e kam lidhur me miqësinë. Kërkoj yjet e tu lidhe tërsisht me miqt më të mirë. Yjet I simbolizoj si miqt, edhe mendoj që yjet nuk I ndodhen vetëm në netët e errta kur të gjithë na duhen, po është shumë bukur kur ti kesh në ditët e gëzuara. Perfekt. Këto janë pikërisht yjet. Besoj që është një postim që do gjejmë vetëm të gjithë të rinj që janë shumë titur me miqt, miqt I kemi si familje. Vërtet shumë, është tamam familja që zgjedhim. Fotoja e dytë ka të bëjë me dobitë dobitë leximit në përditshmërinë tonë. Ky është një postim në kategorinë arom librash, megjithse në fakt nuk flet për një libër konkret, flet për diçka shumë të rëndësishme për dobitë që neve do marrim nga leximi. Është një artikull që përmbledh 5 dobi, siç për shembull mund të jetë një artikulim më I sakt, më I rrjedhshëm, një fjalor I zgjeruar, të gjitha të mira që na sjell leximi. Imagjinat gjithashtu më e zgjeruar. Sigurisht. Fotoja e tretë është ka të bëjë me ditarin. Me ditarin, ditari terapia që të nevojitet. Unë besoj se të shkruash në ditar, jo vetëm që zgjeron botën shpirtërore të individit, po të bën të njohësh edhe më mirë veten. Ditari është një nga aktivitetet më argëtuese, po është edhe ajo që të lë kujtime, se në fakt neve nuk mund të mbajmë mend gjithë gjërat e bukura që kalon, po edhe mbase edhe ato të vështira, gabimet. Me një të lexuar. Me një të lexuar I rikthehemi të gjithave dhe nuk përsërisim më atë gabimet, edhe të gjitha kujtimet I kemi aty. E kuptoj. Ndër të tjera ti ka edhe shumë shkrime që në një farë mënyrë janë edhe këshilla për shembull, që a këto shkrimet ai bën vet, ai merr nga faqja apo studiuesi tjetër që merr me leximin. Jo, në blog gjithçka unë shkruaj vet, se ky është edhe kjo është ideja e blogut, nëse do riprodhoja duke parë në faqe të tjera, mbase nuk do ishte më autentike edhe, nuk ka më kuptim. Rea, a e bën të gjithë blogun vet apo ke edhe miq, vullnetar, ekip që punonin dhe shkruanin të gjithë bashkë? Jo, për momentin është diçka komplet personale, është një iniciativë vetjake që unë kam marrë për dashurinë që kam për lexuarin, për librin, për të përcjellur gjithmonë mesazhin që libri është miku që nuk na braktis kush, kështu që edhe ne nuk duhet ta braktisim. Edhe vështërsisht iniciativë personale. Në lidhje me klubin e librit që më duket shumë interesante, përzgjidhen ato që duat vinë apo mund bëhet cili do pjesë e klubit të librit? Ne jemi të hapur që të gjithë të vinë te klubi I librit, të gjithë mund ta kontaktojnë dhe mund të gjendemi nëpërmjet hashtagut të rëmbe librin, sepse klubi I librit emrin e tij e ka rëmbe librin. Besoj që emri është shumë kuptimplot se të bën pikërisht që pasi ke lexuar artikullin mbi librin, ta rëmbesh librin, ta marrësh me vete, ta lexosh, ta bësh tëndin, edhe të zhytesh në botën e tij që është gjithmonë mrekullueshme. Aty tek blogu ka dhe një shkrim për ato që duan të rikthehen tek libri apo se si të rikthehen tek libri. Po, sepse duke pasur parasysh që tani më jemi larguar të gjithë librit, edhe në fakt nuk është edhe ndonjë gjë e keqe. Edhe un kam pasur periudha që mbase nuk kam gjetur kohë që të lexoj kaq shumë. Po e rëndësishme është që mos ta harrosh përfundimisht. Edhe kjo këtu te ky artikull do gjeni disa këshilla që ti riktheheni leximit. E rëndësishme është që gjithmonë të gjejmë rrugën për t'u rikthyer dhe mos ta braktisim tërsisht. Përpos këshillave në blog ka edhe sugjerime. Një ndër to është edhe një foto tjetër që kemi që ka të bëjë me mikun e fundjavës që Rea sugjeron. Belami. Edhe është Belami I Guy de Maupassant. Guy de Maupassant është një autor klasik. Kur po flisja për 100 libra që nuk duhet I humbasim në jetën tonë, ky është njëri nga ata. Po. Është një libër fantastik që besoj që çdo I ri duhet ta lexojë, jo vetëm për të marr disa njohuri mbi Parisin e viteve kur flet libri, por mbi të gjitha për të njohur edhe botë kuptimin parizien pak.
të atyre viteve. Besoj që është një nga ato klasikët e pavdekshëm, Guy de Maupassant, dhe sidomos Bellamy, një nga librat e ti më të dashur në gjithë botën, të ribotuar për disa herë, edhe të lexuar me miliona lexues pse është kah. Okej, shumë bukur. Rea, unë përveç se të komplimentoj shumë për nismën që ke marrë dhe që të bën ty super të veçantë, të falenderoj ndër të tjera që ishe me ne. Edhe unë falenderoj shumë. Shpresoj të na bësh pjesë të klubit të librit ndonjëherë. Jeni të gjithë të mirëpritur. Ju falenderoj shumë për ftesën. Kjo ishte intervista ime e parë në televizion. Wow, me këmbë të mbarë. Ju faleminderit dhe do ta mbaj mend gjithmonë që Fatma ishte e para që më mirëpriti. Faleminderit shumë, je shumë e mirë. Ne dëgjojmë një këngë. Okej, ne sigurisht e premtja është gjithë muzikë, se si edhe jemi qartin muzikër të javës, ditë këngët për mira Shqipë, e tjere tjere, po dhe fundjava qoftë këshu e mbushur me muzikë. Gjithsesi, ne përsëri dhe në Facebook dhe në Instagram po diskutuarim për muzikë. Për këtë muzikën që aktualisht për bën namin, këngët me më shumë klikime, më të komentuarat, më të dëgjuarat, më të preferuarat momentit, janë të gjitha këngët latine. Dhe të them të drejtën, unë e kam të shpesher dhe pse nuk jam shumë dakord me këtë situatë. Kjo është periuda e muzikës latine dhe çdo këngë superhit gjeneron dhe vjen nga Amerika Latine. Kjo është shumë e sigurt. Kështu që në kontekstin e këngëve latine që po pushtojnë botën, ne po i pyesnim cila është e preferuara juaj. Madje edhe këtu në Shqipëri kanë filluar gjithë të devijojnë të bëjnë çik kështu alla latine, se dhe më kështu do të jenë më popullore dhe më të famshme. Kështu që pyetja është shumë e thjeshtë, cila është kënga juaj e preferuar latine? Dhe sot shoh që kanë komentuar emra që si kanë parë ndonjëherë nëpër komente, kështu që fuqia e muzikës latine është edhe kjo. Elvis Shutina thot J Balvin me Aora, këngë që ne kemi luajtur edhe këtu në Fan Day madje. Brikena thot kënga e Malumës Corazon, edhe Sabina thot kënga e Malumës dhe Shakirës. E kam thënë unë që gjithë vajzat vdesin për Malumën. Për shembull Tatiana gjithashtu zgjedh Malumën. Dhe na ka përshëndetur, na ka dërguar shumë emoji dhe shumë puthje dhe ne e përshëndesim shumë Tatianën. Prap Malumën zgjedh Livi me këngën Corazon. A do thot zemër? Okej. Anita dhe J Balvin thot Bleron. Lediana zgjedh Malumën, nuk ka vajzë që nuk ka shkruar Malumën. Në këtë moment jam e fiksuar pas durat Daddy Yankee, thot Flu Fluja. Sara thot J Balvin me këngën e tij të fundit. Të gjitha këngët e J Balvin në fakt thot mua m'pëlqejnë. Viviana thot Despacito, wow, për pak e kisha harruar Despacito dhe sa për më kujtove. Kënga e Demi Lovatos e qa me La Culpa, thot Sara. Gjuli thot për momenti Nicki Jam dhe J Balvin. Mua m'duke dhe gjithë një loj, thot me këta e emra, nuk i daloj do t'njëri nga tjetrin. Tu me partiste el corazon, pero mi amor. Oke, Artiola ka shkuar gjithë tekstit. Unë e mbaj vetë si njëri që kam parë telenovela të Amerikës Latine, po me sa duket se pas kam mësuar mirë gjuhën. Klajdi thot Maluma me Corazon, orë ta dëgjoj edhe unë këtë këngë se shumë e keni përmendur. Gjithashtu Malumën zgjedh edhe Bela. Këngët e Enrique Iglesias thot Filika, Malumën zgjedh Roeni, Malumën zgjedh edhe Gerta. Ana thot kënga Downtown është shumë e lezetshme. Enisa thot Hain, për mua çdo këngë e Maluma është superhit. Maluma kshu ka emrin apo është emër artistik ky që ka zgjedhur? Apo s'dim gjën, nuk dim gjë. Stin e Bela, thot Orci, shumë brënda temës. Kamila, thot Inushi, dhe Hente de Zona me Mark Anthony, thot Razi Malaj. Wow, ka shumë sa kam folur spanjisht këtu, nuk kam folur ndë njerë jetën time. Në të gjem një këngë. Okej, do të nisim tani me chartin muzikor të javës, do t'a lëmë këtë muzikën latine që po pushton botën më njëherë për të kaluar tek muzika shqiptare, që me të gjithë drejtën e botës ju votoni dhe cilësoni në pozitë ato që është më e mira. Ne sot do premte sjellim 10 këngët më të mira shqiptare. Sigurisht ju mund të votoni në intv.pk/top10 këngën tuaj të preferuar. Ne sillim chartin muzikor çdo të premte këtu në Fan Day, njëkohësisht të dielën orën 10 mëngjesit sillim edhe një herë tjetër chartin muzikor të javës, 10 këngët më të mira shqiptare. Nga vendi 10 tek vendi par, mund të na dëgjoni në In Radio në frekuencat 105.7. Gati për të nisur me një këngë shumë të bukur.
chartin në zgjorca jave, që është gjithashtu një hyrje e re dhe vjen dhe bëhet pjesë për herë të parë e Lekship Top 10. Në fakt, nuk është herë e parë që bashkëpunojmë njëri tjetrin, ato janë si partner në jetë, janë gjithashtu edhe në muzikë, janë që të dy provime të The Voice of Albania ose zbulime të The Voice of Albania, kanë qenë në po të njëjtin edicion, edhe pa çka se publiku i ka vendosur gjithmonë përballë njëri tjetrit, ato ishin bashkë me njëri tjetrin. Aty nisën dhe shkëndija të para, tani më janë një ndër çiftet më cool dhe më interesante të showbizit, po flas për Venerën dhe Lindin. Të dy së bashku kanë ardhur me një tjetër produksion që ku bëhet fjalë për dy dashuruar, kënga nuk mund të ishte ndryshe vetëse dhe se edhe me një tekst shumë të bukur edhe plot e përplot me dashuri. Betohem ka qenë titulli i këngës, jo më shumë se një javë nuk ka që është publikuar, dhe më është publikuar ditët e fundit si produksion me një klip shumë të bukur ku sigurisht ata duken më të dashuruar se kur. Kënga është pritur me të vërtetë shumë mirë, po çosh në rrjetet sociale ka tepër komente pozitive nga Venera dhe Lindi, madje që do të gjithmonë komentohet pozitivisht për talentin e skajshëm që kanë muzikë. Ne do ta sillim këngën sot për herë të parë në Lekship Top 10 në vendin e 10. You say you love me, I say you crazy, we're nothing more than friends. You're not my lover, more like a brother, I know you since we were like 10. Yeah, don't mess it up. Gati për dëgjuar një këngë që është shkrit ndryshe nga ajo paraardhëse, por vetë fakti se në rastin e vendit me 10 dëgjuam një këngë super romantike, shumë e këngë që ju ka inspiruar, që ju ka kujtuar dashuri, njerëz për cilët do të betohesh etj etj. Kjo tjetra ka komplet konteksti dhe që nuk është fare romantik si kontekst, se flet për këtë histori që ka mbaruar historia edhe kujtohet pastaj ai tipi, po ti s'ke më nerva për të etj etj. Por gjithsesi, dhurata dore është pikë mjaft mirë nëpërmjet muzikës së saj. Se rreth herë kemi parë dhuratën që tjetë super mega e dashuruar. Sot nuk i kam flokët mi, kështu që më qash mos më bëj kështu fokus, se e din që nuk e kemi lolën dhe jemi sa juar vajt. Okej. Kështu që, siç po thoja, dhurata dora sjell një produksion që e ka me të qeshme që prej titullit Kesh Kesh, pak të në kështu e quan dhurata, dhe mua mu deshin 3 javë për ta kuptuar që ajo kishte Kesh Kesh. Njerë me doja që e kishte për lekët, pas e me doja që e kishte për folin dim se kam, dhe sa më në fund të kuptova që e kishte për të qeshurën. Gjithsesi ai ka qenë një produksion shumë i suksesshëm. Në fakt, pa çka se sot e shohim në vendin e 9 në chartin muzikor të javës, dhurata ka qenë edhe në vendin e parë me këngën Kesh Kesh. Për një kohë të mirë, ka qenë në zonën më të mirë dhe në top këngët top 5 apo top 3 këngët më të mira të Lekship Top 10. Dhurata është nga personazhi që preferohet shumë, po të bëni një shëtitin Instagramin e saj, ajo është në stop të koncerte, ore ka shumë komente pozitive dhe Instagrami saj është qitë kohë shumë me komente edhe me prezent fansash edhe nga këto dhurata dorët. Me dy pozicione më poshtë, të jave prezentojmë në vendin e 9 dhurata dora me Kesh Kesh. I'd never lie, said be true. Isha shumë rehat, si s'duke dhe shumë arroba pare që duhet edhe të qohem këmë dhe njerë. Dhe mos sot që jemi në shumë e tuta me gjura se është e premë të sportive. Okej, okay, e përmbushë misionin, mbaroj edhe për këtë jatë. Misioni fationin me për e kanime. Tani, do të shkojmë tek vendi i 8, i Lekship Top 10, ku gjithashtu vjen një këngë e re. Vjen një new entry. Janë dy personaje që bëjnë muzikë që nuk i ngjan shumë muzikës së njërit apo tjetrit, po jam bashkuar kështu për herë të parë së bashku duke sjellë një produksion që edhe ky, që është vërtet është pritur me të vërtetë shumë mirë. Është Samantha dhe Ermal Fejzullahu me këngën Faj. Se kush e ka Faj, se të 3 minuta këngë zi, një po e ke ti Faj, një po se ka më Faj, po kujtja e ti Faj, po si guxon më edhe është mua Faj. Por gjithsesi, ka qelluar të jetë një tematik shumë catchy edhe e preferuar shumë madje si nga Samantha Torët, ashtu dhe nga Ermal Fejzullah Torët. Nuk e di se si do të quheshin fatet e Ermalit. Kënga është komenduar jo vetëm për tematikën apo për faktin se ka qelluar të jetë shumë e këndshme dhe e kapshme, po edhe për lukun apo veshjen që ka patur Samantha. Në fakt, ne kemi ditur me kohë që Samantha do të vinte me një këngë me Ermal Fejzullahun dhe shpenzuam një pjesë të mirë të kohës duke parë këtë coming soon që lançonte Samantha në rrjetet sociale, më në fund erdhi dhe kënga. Ka diku te 2 javë që është lançuar si produksion, por sot bëhet pjesë e Lekship Top 10 për herë të parë, kështu që është new entry në vendin e 8, Samantha dhe Ermal Fejzullahu me Faj.
Sot kemi vetëm këngë të reja, pafund këngë të reja në Like Ship Top 10. Siç duket, pavarësisht se periudha kam përshtypjen qershori është periudha ku në çdo ditë ti ke një këngë të re nga artistët shqiptarë, se sigurisht bëjnë atë intron e sezonit veror. Edhe kjo periudhë ka qelluar goxha mirë produksione në prodhime të reja muzikore. Edhe në bashkëpunim nga ato që deri diku na kanë surprizuar. Në një kohë nuk po kuptonin se çfarë po ndodhte me Capital T, se fshiu gjitha fotot, se mbylli Instagramin, a çfarë bëri, se po prisnim një si quhet më, një dokumentar, më zemër një dokumentar, nuk është se ma fan, po më kujtoa vet. Po prisnim një dokumentar, se preu flokë, gjitha ato flokë të mira, të shëndetshme, të palyera ndonjëherë, e ku dëgjojmë çfarë tjetër, vajti dhe i preu çunin flokët, po mbi gjitha bëri një këngë me Mike. Kujt jam vërtet mendoj që mund të bëndë një këngë me Mike, se jeni mësuar duke parë me produksione vetëm me MC Creation edhe me 2x2-shin e Dim ose janë Dai dhe Nipe, do këndojnë edhe në përsëritje familjare. Gjithsesi, kënga u prit shumë mirë. Çunat janë edhe meçi meçi në videoklip, janë kombinuar shumë me njëri tjetrin, edhe titulli nuk e di pse më vjen gjithmonë përqeshur mua, Pasha jetën e ka titullin kënga. Është pritur shumë edhe madje mua më ka qelluar ta dëgjoj në rrugëve të Tiranës nëpër makina këtë O Pasha jetën. Çka do të thotë se është pritur me të vërtetë mirë si produksion. Është për herë të parë pjesë e Like Ship Top 10. Ne ju kemi pyetur në rrjetet sociale, nuk e di nëse e mbani mend se ç'më ndim keni për këngën. Dhe më një dy përjashtime të vogla, të gjitha mendimet kanë qenë pozitive në lidhje me produksionin e fundit të Capital T dhe Mike. Që të dy kanë një peshë të rëndësishme në muzikën hip hop. Ne sjellim tani në vendin e 7 për herë të parë në Like Ship Top 10. Ka një personazh që si tani që është vesh kështu si unë sa që në përin e foto, apo jo, sot jam e shumë gjyret forta. Sa e vendos këmë kështu tani, më kujtojt ajo bëma e sigit. Okej, okay, do të shkëm tek vendi i 6, ku vjen një këngë që mbeti në Like Ship Top 10, nuk ka shanse të largohet, po vjen për të dytën herë një janari dhe ju akoma vazhdoni të votoni Ledrin me këngën një janari. Po kjo nuk është gjë e keqe, kurrësi. Ledri mbetet një ndër personat me shumë influencë, pavarësisht se së fundi është truni i paqët duket, po çka se është përzier në disa sherrë publike. Një ndër to ka qenë ky fundit me Blan Del Rio, po që reagimi Ledrit ka qenë mua më duk shumë i këndshëm edhe i lezetshëm, ndërsa të tjera pa u përfshirë shumë në këto çështje e videove plus 18 që poston Blan Del Rio, që jam habitur se nuk e prisi asë nga çuna. Gjithsesi, një janari është një produksion që është lançuar që në një janar, më duhet një filozofi të madhe për të kuptuar kjo fundit. Nuk dim nëse Ledri ka në plan sjell në këngë tjetër apo çfarë projekte të tjera ka vendosur, sepse në çdo intervistë që jep i qëllon më shumë të flasë apo të komentohet duke folur për Blan Del Rio, për Dua Lipën dhe për Rita Orën sesa për produksionet e tij muzikore. Gjithsesi, ai mbetet një ndër djemt më të preferuar në muzikën hip hop në Shqipëri dhe për këtë jemi gjithë shumë të bindur. Ka rritur dhe flokët tani dhe ka ndryshuar goxha djali me 3 pozicione më poshtë për këtë javë në 1 janar Ledrit e sjellim në vendin e 6. And leave my heart alone, waking up to nothing when you're super. Okej, do të shkojmë tani tek vendi i 5, po dëgjojmë këtu 10 këngët më të mira shqiptare, mbaruam me 5 këngët e para që janë edhe të dyta, po ta mendosh mirë, do kalojmë tani tek 5 këngët ose top 5 këngët më të mira të kësaj jave më të votuara nga të gjithë ju në intv.pl/top10. Ju nuk duhet harroni kurse si që mund të votoni në çdo moment në pokt site intv.pl/top10 dhe nuk duhet harroni që ky chart muzikor vjen gjithashtu edhe të dielën. Se dhe shtash të premte, vjen edhe të djelon në orë 10 mëngjesit në In Radio, kështu që për gjithë ju që gjëkundi do shëtisni me makinë, e pare punës mos hecni në shumë shpejt se nuk janë vlen, dhe e dyta, se dhe rrugët nuk janë aq për të hecur shpejt, dhe e dyta, dëgjoni In Radio në 105.7, jo vetëm Like Ship Top 10, po çfarë do programacioni shumë të këndshëm që vjen dhe servirët për gjatë fundjavës, për gjatë javës, për çdo ditë pothuajse. Tani, në vendin e 5 do sjellim një vajzë e cila ka tamam vetëm një vit që është pjesë e industrisë muzikës, po si të duket është nga këto emrat që ka patur një fillim super të mbarë. Edhe të mendosh që është nga këto personazhe që nuk ka ardhur me një bashkëpunim me një emër big të muzikës që tjetë kështu më lehtë në fokusin e medias apo të njëhet më kollaj mbas. Po flas për Dion Afona, kjo është një shqiptare e Kosovës, po që nuk jeton as në Shqipëri as në Kosovë, jeton jashtë bashkë me familjen e saj. Edhe kthehet shpeshherë për të marrë produksione të reja muzikore. Së fundi Diona ka ardhur me një balad, por ndërsa të tjera ajo poston në Instagram për vetë faktin se produksioni i saj i parë që mban titullin Havera ka bërë 5 milion klikime.
Edhe kjo është një fest për një artistë të re sigurisht. Është krahasuar gjithmonë për një ngjashmërimi midis saj dhe Elvana Gjatës, edhe këtë e kemi thënë. Kënga e saj jo e fundit, por e parafundit me titullin Shy. Diona ka një stil shumë lozonjar por posa shumë simpatike. Siç duket, ju e keni preferuar së tepër me stilin e saj po dhe vetë Dionën, për sa kohë e votoni dhe e bani në chartin muzikor të javës. Në rast se flasim për performancën që ka patur në 10 këngët më të mira, ajo qëndron prej 2 javësh në po të njëjtën pozicion, në vendin e 5, Diona Fona. Time flies by when the night is young. Daylight shines on an undisclosed location. Location. Okay, do të zbulojmë tani vendin e 4 të Lekship Top 10, e pastaj shkojmë tek vendi i 3 dhe shumë pak na mbeten këngë për dëgjuar, për zbuluar dhe këngën më të suksesshme të kësaj jave dhe më të dëgjuar, më të votuar nga të gjithë ju në intervjuin. Okay, doli shumë spontane kjo. Tani, në vendin e 4 vjen një këngë që nuk ka ndryshuar fare nga java e shkuar, po sigurisht unë vej bas që askush ka jo nuk e mbaje mend se kush ishte javën e shkuar në vendin e 4, se edhe unë nuk e mbaje mend përpara se të shihja top listën e javës së kaluar. Kështu që për dy Avradazi, Noiz dhe Ledri që ndojnë në vendin e 4 me këngën e tyre Dje dhe Sot. Në fakt, kjo është një këngë që unë dëgjoj shumë në radio, po më ndodh diçka, nuk e di nëse ju ndodh gjithë, sa herë dëgjojmë duke sikur është këngë tjetër. Edhe vetëm kur fillon pjesa e Ledrit e kuptoj që është kënga e Noizit edhe Ledrit, se gjithmonë e kap tek pjesa e Noizit këngën fjalë. Sigurisht është një këngë që dëgjohet akoma. Me siguri ato që duan muzikën hip hop e preferojnë shumë si produksion, por me siguri dhe gocat që janë fanse të Ledrit edhe të Noizit do ta dëgjojnë për një apo dy arsye më shumë. Është një këngë që solli ribashkimin e nuk është se kanë qenë herë bashkuar, po solli le të themi epokën e paqes midis Noizit edhe Ledrit, u bën miq, u bën edhe bashkëpunëtor, e kjo ka qenë një lajm i famshëm aso kohe në mediat roz këtu në Shqipëri. Produksioni është pritur me të vërtetë shumë mirë, nuk kanë bërë ndonjë koncert bashkë me sa kam kuptuar, po me kaq me këngën ju e si goxha mirë, edhe besoj e kanë shijuar suksesin që ka patur produksioni. Unë nuk kam gjë tjetër për shtuar, do ngjaj shumë përsëritse. Dje dhe Sot do të vi edhe për këtë javë nga Noizi dhe nga Ledri në vendin e 4. Did you not want to tell them it's the end? And I know we're not supposed to talk. Po pyesja dhe po kërkoja të dija se çka ka bërë në Gjodafina, po nuk dim të ketë bërë ndonjë gjë që është vërtet. Atë fakt në lidhje me muzikën, fatkeqësisht nuk po marrim ndonjë lajm. Vetëm gjë që dim është që është akoma në punë sipër për albumin e saj të radhës, ka sjell dy produksione tani më. Four Seasons ka qenë e para dhe Told You e dyta. Çdo dyja këngë që kanë marrë kritika shumë mira, mediat e huaja kanë shkruar për të fundit, po dim që objektivi principal i Dafinës është të ndërtojë një karrierë ndërkombëtare tani më. E për këtë arsye po sjell edhe një album që do të jetë në shërbim të objektivit të saj. Sikundër po ndodh me shumë artistë shqiptarë që sunojnë të jenë të kenë një sukses ndërkombëtar, që është edhe kulmi i karrierës për çdo artist shqiptar të paktën tani. Një gjë është e sigurt që ajo nuk do shkëputet asnjëherë nga publiku shqiptar, për këtë arsye në fund vit, në ndryshimin e viteve, solli një këngë shqiptare, një produksion shqiptar, ti e din, edhe sigurisht ishte edhe prezente për koncerte së bashku me të dashurin e saj madje. Në një kohë ku folë se mund t'jetë ndarë, ishte në koncerte me audiencën e saj shqiptarë dhe në publikun shqiptarë, gjyshë nga bërit lumëtur, po nuk e kemi kuptuar sepse e fshiu këngë nga YouTube-i, se në kanalin e saj nuk ekziston kënga ti e din që është shqiptarë, po nuk e dim dhe nuk është prononcuar ndo njëherë Dafina për këtë çështje. Tani, kënga ti e din është një produksion mua më ka pëlqyer shumë me thënë drejtën, ju e dëgjoni shpesh edhe në radio apo programet që involvojnë muzikë këtu në Intervall Albania. Është gjetur me 3 pozicione nga java e shkuar, javën e shkuar e kishim në vendin e 6 në gjysmën e dytë të këngëve më të mira, por këtë javë ka një pozicion fare të mirë, është në vendin e 3, është në top 3 këngët më të mira. Ne cilim tani Dafi me ti e din. Do t'ju prezantojmë tani vendin e dytë, gjithmonë flasim në listën e 10 këngëve më të mira shqiptare. Okej, janë të dy personazhe që i takojnë target grupeve të ndryshme, po gjithashtu edhe zhanër muzikor të ndryshëm, po që kanë bërë një gjetje me këtë produksionin që kanë sjellë së bashku. Nga njëra anë kemi Yll Limanin, që për hirit të së vërtetës nuk e imaginojmë dot të mos këndoj një këngë dashurie, paktën me zërin që ka apo në produksionin që ka sjellë deri më sot. Nga ana tjetër kemi 2x2 i cili prej shumë vitesh ka dhënë kontributin e tij të rëndësishëm në industrinë e muzikës hip hop, edhe është nga këto emrat old school që ka bërë gjithmonë muzikë mirë dhe ka një bazë fansash super besnike. Kjo është shumë e vërtetë. Janë bashkuar për herë të parë me njëri tjetrin. Ky është një produksion që e ka krijuar vetë Limani dhe më sa më ka treguar e ka patur shumë afër zemrës si produksion, është marrë madje edhe me xhirim
filmimin e klipit e me shumë detajet saj në tyre. Ma di unë bajmë një vit rjesht në zirte video, coming soon, coming soon, më në fund të erdi dhe kënga, po që nuk nash gënjeu. Ka qenë nga këto produksione që suksesi ka ardhur kështu progresiv duke u rritur avash-avash, nuk ka qenë nga këto këngë që me lançimin e parë u bë super virale, përkundrazi. Ne kujtojmë madje edhe kohën kur Yll Limani dhe Bodyl kanë qëndruar për javë radh në krye të klasifikimit si kënga më e dëgjuar dhe më e votuar nga gjithë ju në intv.pl/top10. Yll Limani ka sjellë një tjetër produksion muzikor vetëm me version audio. Mund ta gjeni në Instagramin e tij, madje ka linkun në bio. Ishte shumë interesante si këngë, madje ato grafikat ishin shumë të këndshme ndër të tjera. Do të jetë prezant gjatë kësaj fundjavë, ditën e diel do të këndoj në një klub këtu në Tiranë, me sa kam kuptuar. Nuk dim gjë se a do të rikthehet në muzikë, a do të vijë me një produksion 2x2, këtë nuk di ta them, por gjithsesi, kënga që ai solli me Yll Limani ka qelluar të jetë një ndër më të suksesshmet e periudhës ku lançuan më të preferuarët. Për i dy javësh Yll Limani dhe 2x2 qëndrojnë në po të njëjtin vend, në vendin e dytë. Ne i dëgjojmë tani. Kemi dëgjuar 9 këngë deri tani në total nga 10 këngët të Lekshit Top 10 dhe jemi gati për zbuluar edhe produksionin final, këngën më të suksesshme të kësaj jave. Në fakt nuk ka ndryshuar asgjë nga java e shkuar sa i takon këngës më të suksesshme dhe më të votuar të Lekshit Top 10. Por gjithsesi, përpara se zbulojmë se kush është vendi i parë në 10 këngët më të mirë, ne do të bëjmë një countdown ose një parakalim për t'ju zbuluar kush ishin këngët më të suksesshme të kësaj jave, ku pjesa dërmuese kanë qenë këngë super të reja sapo dalë nga furra. Në vendin e 10 ishte një produksion i fundit fare nga Lindi dhe Venera, Betohem. Durata me dy pozicione më poshtë ishte në vendin e 9 me Kesh Kesh. Samantha dhe Remal Fejzullau për herë të parë në Lekshit Top 10 me këngën e tyre më të fundit Fine në vendin e 8. Gjithashtu për herë të parë edhe Capital Team me Mike me Pasha Jetën në vendin e 7. Një Anari Ledrit me tre pozicione më poshtë në vendin e 6. Në po të njëjtin pozicion si javën e shkuar Diona Fona me Fine në vendin e 5. Noizi Ledri gjithashtu nuk ka ndryshuar fare pozicion në vendin e 4 me Dje dhe Sot. Në vendin e 3 ishte Dafina që është gjetur me tre pozicione nga java shkuar, Yll Limani dhe 2x2 mbetën në vendin e 2 sikundër edhe javën e shkuar dhe në vendin e parë vjen një këngë që është nga këto produksione që pati një produksion më të vërtet të papar, një progres më të vërtet papar se unë gjithë nga vendin 9 në vendin e 3, pasaj direkt në vendin e parë dhe prej dy javësh qëndron në krye të klasifikimit. Po flasim për Dhurata Dora edhe Flor Mumajesi. Ky është produksioni i Dhuratës dhe i ftuar special është Flori. Që kur e dëgjuam si legend kështu në përlaqe, ishim shumë pozitiv sa i takon këtij produksioni dhe mezi e pritëm, nuk na zgënjej, është një këngë e lançuar në festën e dashurisë, një këngë me trënda fila dhe me gjëra, një këngë në ritme latino, është krahasuar me shumë produksione latina, duke qenë se po jetojmë në epokën ku muzika latine po bën nami, është pritur me të vërtetë shumë mirë, ka qenë një bashkëpunim që vetë fansat e muzikës e kanë cilësuar si një gjetje dhe sikur të dy këngëtarët shkojnë shumë mirë me njëri tjetrin në muzikë. Ne do ta sjellim tani në vendin par, por të gjithë rënda fila që nuk janë dhënë ndonjëherë, Dhurata Dora dhe Flor Mumajesi. Me që se e mbyllëm me këngët shqiptare, do të shkojmë tani te këngët latine dhe duke u pyetur kështu edhe në Facebook. Në këtë periudhë ku këngët latine realisht po bëjnë namin, po pushtojnë botën, po fliten gjithandej, kanë shumë klikime dhe artistët më të komentuar më shumë ndjekës në rrjetet sociale janë vajzat apo djemt që bëjnë muzikë latine. Për këtë arsye po ju pyesim, cila është e preferuara juaj në këtë varbullën e pafundme të këngëve latine? Disa nga komentet që ju keni bërë në Facebook janë këto. Prit pak se kam diku këtë foto që më ka sjellur në mendje e gjeta. Arian Rexhepi thot un do stres. Po kujt është kjo kënga un do stres? Nuk e di. Anita dhe J Balvin thot Adele. Këngët e Malumës të gjitha thot Ina. Edhe Loalva thot të gjitha këngët e Maluma. Un e dija që vajzat vdesin për Malumës, është dhe çon simpatik edhe me të drejtë madje. Ndërkohë, dikush tjetër thot kështu, Arminda, duhet thënë që Maluma po bën namin në përbot, por për mendimin tim, Ozuna, Maluma, Ozuna, që pare më shë, ka zërin më kull, dhe zdo këngë ti ka miliona klikime. E puthim shumë edhe ne Armindën, Rosalinda, wow, J Balvin me Ahora është super, super produksion, thjesht fiksimi momentit. Ndërsa Avushi, o zot pare më shë, po së letë e sot, hej fan dhe i thot, ju shot zotit më përqeni shumë, sa bërtemë të gjitha këngët latine më përqeni, por do veçoja Despacito-n. Ndërsa Jona, emri më normal që ka rizuar ditën e sotme, thot, edhe pse nuk i kanë gjuhën latine, Camila Cabello me Havana dhe
edhe Never Be The Same janë refren për veshët e mi. Ju përshëndesin, edhe ne të përshëndesim ty dhe këdo që në komenton. Kënga e radhës është Rita Ora me Anywhere. Okej, do të mbyllim fan day zyrtarisht edhe për këtë javë për të bërë prej 2 ditësh një pushim e për të rikthyer tonë në 52.00. Ju e dini, vetëm arsye pse ne vim është që të shkëputeni pak nga realiteti që nuk është gjithmonë i bukur edhe ti merrni gjërat me shumë lehtësi. Prandaj ju tregojmë këto dallaja që janë fare të rëndësishme, po që me muzikë çdo gjë kalohet më ndryshe dhe më ëmbël. Kështu që mbushni fundjavën me muzikë dhe me gjërat bukura që ne sjellim. Sot keni Sarën me një style mos e harroni në 70-30. Sigurisht nuk do të mungoj edhe Krip dhe Piper me Alfio dhe Indritin. Çuna do ta përmbyllin javën me një recetë shumë të këndshme, siç edhe ato profesionistë kuzhinës dinë të bëjnë. Pak më vonë do t'ju lëmë shoqërinë e Ilirit që ju sjell informacione të detajuara rreth situatës aktuale në Shqipëri edhe më gjerë. Sigurisht me aktualitet, por në versionin më interesant mundshëm edhe më fani merret Vini Mateo dhe Marceli. Çuna të vinë me Kolaudim sonte në mbrëmje në 19:00 dhe në orë 20 keni episodin e fundit sa i takon kësaj jave të Brusco. Edhe Brusco do bëj pushim 2 ditë e do të rikthehet hënën për të vazhduar situata pa aty ku ka mbetur. Afër në orë 21:00 sillim një film dhe afër mesnatës do të ketë pa diskutim një serial të famshëm. Edhe fundjava është e përmbushur me filma, dokumentar, me episodet Brusco që mund t'i keni humbur gjatë javës, do të jetë me puntatën e radhës të një katë më lartë me dy të ftuar special që do të ketë Ermali, e të tjerë të tjerë, një arsye më shumë që fundjavën ta shpenzoni me Interval Binja gjithmonë në rast se keni ndarë mendje përqendruar në shtëpi me njerëzit tuaj të zemrës. Dhe ajo që është më e rëndësishme është të duroni shumë, po shumë dashuri. Ne takojmë të thënën. Boom.